Reforma në drejtësi është shumë e rëndësishme dhe brenda 6 javëve të ardhshme duhet të miratohet. Normalisht ka interesa të individëve të veçantë që nuk duan ta votojnë këtë reformë. Kështu deklaroi nga Shkodra gjatë një bashkëbisedimi me pedagog dhe student të Universitetit Luiç Gurakuqi, raportuesi I Parlamentit Evropian për Shqipërinë, Knut Flackenstain. Duke folur përpara një auditori të gjerë për reformën e drejtësi, Flackenstain u shpreh: Un kam diskutuar me gjithë pjesëtarët e partive politike, si me Partinë Demokratike, Partinë Socialiste dhe me LSI-n, dhe ato më kanë thënë se javën tjetër do ta miratojnë atë, dhe është shumë e rëndësishme që brenda 6 javëve të miratohet kjo reformë. Vetëm atëherë mund të fillojnë marrëveshjet për futjen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Un dhe kolegët e mi nga Brukseli I kemi bërë bisedimet e nevojshme dhe normalisht ka interesat të individëve të veçantë që nuk e duan reformën. E thën me fjalë të thjeshta, ju do ta merrni vesh brenda 6 javëve nëse ky vend drejtohet nga politikan apo individ të tjerë që ju nuk I keni përzgjedhur. Unë besoj se me anë të kësaj reforme, pastaj do të jetë mundur lufta ndaj krimit të organizuar, ndaj korrupsionit. Shpresoj dhe mendoj që gjitha partitë që më kanë thënë se do ta mbështesin reformën në drejtësi, ta tregojnë atë. Disa emra politikanësh I kam në kokën time të cilët nuk e mbështesin këtë reformë, por që nuk dua t'i them, ndërsa të gjitha partitë më kanë shprehur garanci të plotë. Nëse do të kemi pastaj miratimin e kësaj reforme dhe do të kishim bazat kryesore për të qenë një vend I mirë organizuar dhe jo I korruptuar, atëherë ne do të bënim pjesë në një klub që quhet Bashkimi Evropian, ose thjesht, nëse nuk miratohet, ne thjesht do të rrim miq dhe do të jemi fqinj. Ndër të tjera, duke folur për drejtësinë shqiptare, I dërguari I Parlamentit Evropian në Shqipëri, Knut Flackenstain, theksoi: Është shumë e rëndësishme të ketë gjyqtar të pavarur dhe jo të ketë gjyqtar që I përkasin njërës palë apo të palës tjetër, sepse marrin shumë nga ato. Prandaj kjo reformë është tepër e rëndësishme.